sepse kriza e tregut që ka ndodhur në rend të çmimeve që tha Lavi që peshesin në posto ose në posto, nuk ka interes për mbjellin më sepse janë pa orientuar. Un kam një argument shumë thjesht. Po të ishte se gjendja do të ishte uniforme, njësoj për gjithë, do të thosha ke drejtë. Po nuk është uniforme. Dhe faktikisht ka sot cifra eksportesh që vetëm rritet nga 1 janari deri në tetor janë më shumë se sa 1 janar tetor i 2019-s edhe i 2020-s po të bartë 2019-n që mos fusë në pandeminë nëse të vërtet është vërtet atëre këtu është çështje organizimi dhe këtu është çështje çuarje e paras në drejtimin e duhur jo në drejtimin që paraja pastaj ka devijuar. Dhe çka ka ndodhur tani? Ja ta dëgjosh. Para çka ka lëvizur në këtë formulë të re. Janë 9 milion dollarë, 9 milion dollarë është vetëm rimbursimi i eksportit. Por atë po thiej që nuk është vetëm për eksportin. Por atë po flas më një minutë tash. Un po flas për çfarë heqim ne nga buxheti jonë, ne po flas për vetëm 6% e eksportit 9 milion dollarë. Po për këtë po të flas pra. Po të flas, po patjetër, sepse për si do jetë gjatë përgjithë. Do jetë çdo. Do të tregu brazhë më shpesh herë më pas se sa. Një minutë, po një minutë. Jo, sepse është shumë e qartë se si jemi ajo. Atëherë, ja 9 milion dollar në një sektor labor që ka 3.5 miliard. Je dakord me mua? Po, 6% me 2.2 dollar. Jo më jo, s'është shkruar. Ja, ky është maksi, ja. Jam 3.5 miliard dolar produkti brazilian në sektor. Tash ti 9 milion. Janë vetëm për 100 milion eksport. Po një minutë më të mbaroj se ti unë për çfarë janë, nuk po të them para, jo nuk po të them çfarë ka ndodhur me formulën e re. Këtë po të them, nuk po të diskutoj në topaj. 9 milion të cilat ne nuk do t'i japim më në atë formë, sepse në atë formë na devijonin nga grumbulluesi shumë dhe nuk e shkonin këti. Po kemi propozimin për formën se duhet na jemi. Një minut. Aja është kjo. Po çfarë po protestohet këtu? Po protestohet për 9 milion dollarë. Jo. Një minut, më pa të them. Po ta mbaroj unë, të mbaroj unë se kush do të duhet. 9 milion dollarë. Nuk do të jemi më në atë formë, por nuk do të iki nga bujësia. Madje është dy fishi sot. Është i dyfishuar për të shkuar drejt për drejt tek fermeri. Kuptove? Po si do shkoj te fermeri? Nuk ka shans të shkoj tek e tek. Nuk shkon dot tek e tek. Do të shkoj tek modelet që ndihmojnë këta, që mos dalin në posto e mos bëjnë nga këto aventurat individuale me instinkt si shkuat dhe. Po të kryojnë, bashkime, një propozim për të zotifikuar. Po për 9 milion dollar është vetëm të VSH 6% i eksporteve që u shkon të rimbursim pikave të eksportit. Po. Tani, ne themi, ky 9 milion dollar i alokuar te fondi i Ministrisë Bujqësisë. Duhet vi si pas mënyrës si propozojnë në rrasë bje më dërorë. Po, u dërorë. Është pak, sepse duhet do përri më dhejë, pak më dhejë, po, pra. Se s'është 9. Se nuk të bënë punë, po. Tani nuk është 9 njerë. Tani është nuk është 900 milion. Po flasim për 6% që ndryshim. Jo, jo, do të bëjmë pra ministrë është po pritet se do ta bëjmë të marrësh fjalë. Pra, kjo nënda e cila shkonte siç e folëm, dhe jemi dakord të dy lëje, do t'i bashkohet një shumë tjetër që i shtohet buxhetit të bujqësisë dhe shkojnë nga 9 milion 32 milion. Tani urdhon a thuaj ti si mendon ti duhet. Ja, ku je po? Ky 9 milion. 32, nuk janë. Ky 9 milion. Edhe 6% që i tregu brendshëm ti më. Po e më thua tani si më do të bëj? Është rastishme dhe si më ndon ti që 32 milion, 32 nuk janë 9. Po po ne nuk jemi dakord me 32. Po sa do 300? Po edhe unë dua 500. Jo, minimumi 32 kemi. Jo, jo. Po ne po themi tash. Ne kemi turuar me shkrim. Ndoshta e kemi gabi, po kemi përmendur dhe efektet në buxhetin e shtetit të propozimeve tona. Sepse në perceptimin ton, transaksionet e brendshme në sektorin e bujqësisë janë mbi 80% informal. Po, e vërtetë. Po, tiks. Bien dakord të përfitojmë. Tiks. Atëherë ne themi që ky 9 milion, edhe 6% i brendshëm, i tregut brendshëm, sepse ka qenë është llogaritur 6% që ndihmon postën e fermerit. Të bashkohet dhe i po, dhe të jepet po në përmjet faturës tatimore,
por direkt e fermeri 10 lek për kilogram, 5, sa të dalje fjestohat për prodhimin e mba statistika vizatit, dhe si që shante, si që pa zotëria që kam shumë e faturë të e grumullusi, me faturë është aplikuar 2019. Sa të janë, sa të sa janë në Shqipëri formal dhe informal? Jo, të formalizuar e në 67.000, si ka arë formalizimi? Formalizimi ka arë pikrisht edhe... Sa uri formalizimi vjetë, okay. Në edhe bumë, shtemën dhe... Ta shpikojo, 13.000 është një shumë pak, ju kështë ta të bikuar 30.000 për semën e natës, nuk në senoj e shpikë të trege, edhe u... Sa uri formalizimi të kasin për 30.000 për me e ushtuar, ne po ju propozojnë një skemë që e formalizon 100% sektorit. Sot të klasën, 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 ta shi, unë të temë të, për pjesën e parë jemi dhe akord, për pjesën dhysë jemi dhe akord. Pra jemi dhe akord që kjo nuk shkonë dhe si shtetë. Sistem nuk ishte të lejës e dhe. Po, do me dhënë, kjo skem nuk i ka quar legët dëmë. Nuk i ka quar dëmë, janë një kuar sektorë të dëmë. I ka një kuar sektorë, por nuk ka bërë atë efekt që ne që duhet të shkonë. Pra dhe shkoha për të ndryshuar. Ta shi, unë jam gati, të ullim i pra. Ne, faktikisht, sot, kalojmë masën e buxhetit që kemi në dispozicion dhe pra të masë buxhetit që kemi në dispozicion të ulej pra edhe ta diskutojmë të pjesë qofse ju keni një ide që është më e mirë se sa ideja që kemi ne ulej do bëjmë ta bëjmë se ka ne ne ishim bashkë për bashkë kemi skemi këtu pastaj po doja pse ajo janë një histori tjetër këtu është çështja e para po kemi të flasim për fermer ne kemi peshën më të madhe që se ka mundësi të flasë fermer. Halka tona janë të lidhë. Ne nuk jemi ekspert për tokën, ne nuk dinë që apo jetë tokën, ne nuk dinë që fa ka tokën. Nuk dinë, më realisht, se unë ditë punoj. Jam ekspert të punoj, të prodhoj qdo të dhe marë, por amasa, nuk jam biolog, nuk jam nuk i njësit të ditë. Që këtu pilon? Të fidani nuk dinë që apë i dani po mjëllë. Që apë e është po jetë në tokës. Për insekticidët, nuk kam fajë unë. Që dhe mali me pesticide, se unë nuk të unë shkoj të farmacia atë e them kam krabar, e bëj për krabar dhe nuk morë. Për që dhe unë ke margjur 2 milion lek tjetër dhe në spërkare, një dhe një unë vetë, në shkon këtu, një në 4 dhe spërkare, i spërkare vetë e spërkare. Për të gjitha këto nuk kam asë. Pra ndajte, për Shqipra unë nuk marrë vesh, si fermer, se nuk e kam shkoj. Në rejë, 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 për këto jemi okay dhe kjo është arsyeja pse ne po ndryshojmë qasje, sepse në fund të ditës qëllimi është ta formalizojmë sektorin, edhe të dimë kush bën çfarë në këtë. Ne të cilët kemi shpresë të na ndihmojnë, pra prandaj kemi ndaj mëzën në rregull. Tash unë po t'jap fjalën këtu që javën tjetër ne ulemi. Ne nuk e thjesht tani kjo ishte rastishme. Ne dimë përfaqësinë zyrtare dhe po ishte rastishme kjo që aty kush u gjend. Po da narkojmë ty me që je si më i si tush i angazhuar në të pjesë në Shqipëra të tërë. Merë këtë duesh, a dhe unë me i pa zhurma, flasim me argumenta, nëse ju vëna jebni ide që janë, që shkojnë se me sa kuptoj unë edhe synimi është i njëjtë. Dhe edhe të kini gjë përkjo, edhe ju s'po kërkoni, ajde të edhim legët në ajde. Të orë për me vedhë. Dhe në jo pra, atëre, ajde të ulemi, që përse ju na jebni ne një ndim, me një ide, më të mirë se ajo dhe që kemi, ne bëjmë identuaj se s'kemi asë shqesim për të punë. Rëndësi ka që të flasin ta në njëri tjetërin dhe unë dhe jem komplet në dispozicion për ta bërë më të mirën me mundësit që kemi. Rëndësi ka që për këtë biset, u morën vesh që kjo që si që ishte nuk qëndronë. Ta shti urdo, të ulemi dhe të qofi me këtë fond të ri që kemi, që është më i madh se ai që kishim, nuk është aq i madh sa do doni, patjetër. Jo, tani llogaritë të gabim. Mi më mirë hajde do ta flasim edhe atë patjetër. Nëse na del që ka qenë më i madh përpara. Sa kanë regjistrat kontable? Nëse na del që ka qenë më i madh përpara, do ta bëjmë më të madh. Ja fjalën për këtë. Por unë di që sot e kemi më të madh se ç'e kishim. Pra, mbarojm sot këtë punë. Ulemi edhe flasim për pjesën tjetër. Edhe atë sfidën me ministrin e financave. Sfidën do ta bësh. Jo, me ndoshta se kam shansin të më të mirë. Jo, do vi pra unë. Te zyra ime do ta kohë. Se te kryeministri, edhe ju, edhe ne, do ulemi, hajdeni me shifra, vetëm se me shifra, me këtë tu,
do të madhësh pregatitur mirë. Ne kemi parë. Pregatitur mirë, prajë. Ata nisën kemi edhe para. Po, pregatitur. Kam gjerë. Morë tash për këtë. Do ulim jashtë, do flasim për gjithë ato. Faleminderit. Faleminderit për ndërtimin e strukturës.